Ishim bashkë me Marketengi, ishim bashkë me Edi Kastratin, faleminderit Birapea, faleminderit Patosit, faleminderit Fibullës për gjithçka që ka japur për Summer Nick Coffee Club. Golden Eagle, Prishtina Etiket, Kompleksi Allegro, Bini, Limit Production dhe Alban Roci, Koa Visioni, faleminderit. Këto momente, shkojmë drejt Select Hillit. Po qëndrojmë bashkë me Summer Nick Coffee Club-in edhe është knasësi e madhe sepse unë jam i vendosur për një ambient tjetër po lëvizi në Select Hill edhe është një knasësi e madhe, një privilegj jemi sepse pram vetës kam i vajtiqo. Knasësi është që jemi bashkë sonë që atë më tepër për shikuesit e emisionit Nick Coffee Club-in. Faleminderit shumë për ftesën, Labi, dhe mirë se na erdhën në Tiranë. Unë kam knasësi sonë që të vi edhe aq më tepër kur takoj njerëz pozitiv që janë edhe njerëz që janë si ty këtë rast. Faleminderit shumë. Dhe për mua është kënaqësi të takoj një koleg, jemi kaq afër dhe i kemi kaq të rralla kontaktet me njëri tjetrin. Po mbi gjitha edhe kur kemi të rada, kemi me dashni. Dashnia në mbanë, është në ajër gjithmonë. Nuk është se letë t'jesh një gazetare edhe ashtë ma te, për t'jesh kogja e sukseshme. Gazetare po, e sukseshme, her jam, her nuk jam, her jam, her zhdukem. Her zhdukem, varet me qëfare marë suksesin. Më rëndësi, suksesi është Iva Tiqo. Emri Iva Tiqo dhe është sukses mjaftë. Faleminderit. Po du mundal pak sa tek puna jote për shkak se e dim sa është e vështirë, t'jesh gazetare, as ma tepër, t'jesh momente caktume në vendet e duhura, po ndështëta edhe t'paragjykosh njeri i për shkak se ki qenë edhe tek pjesë e juria e show spektaklit, densit, asaj kohë, ku në fakt dhe më tonë gëshëtohë shumë qkafe, dhe më tonë puna jote me shumë qka, po du më njësë, dhe mështë api asaj filimit, sa ka qenë e vështisës, se zakonisht tek femnat, është ko që janë i punë, ma e vështisë sa për moshku i puna e gazetarisë? Është relativisht është më e vështirë, unë këto e kam kuptuar vite më vonë. E keqja është që ti tani po fletë dhe unë gjitha ato vështirësit e dikurshme, tani më duken parajsë, sepse për momentin gazetaria, të pak të në Shqipërinë, Kosovë kam idejnë është pak më mirë, është në ditë shumë të këqia, Labi. Në Shqipëri është gati inexistente, është zhdukur. Më smeton e njëjtë? Jo, është pak më mirë, sepse unë shofë her pas herë, mundohem të shofë kronika lajmesh, të pak tënë, se unë vazhdoj t'jem e lidhur me këtë pjesën e mirë fill të gazetarisë, që është raportimi, dhe ju i keni akoma gazetarët, ne po thuaj se nuk i kemi. Nuk shofë ministra kosovarë me mikrofona mizë, duke u shpjeguar kamerave të gjiruar me dronë. Mundohu një mos t'a bëni dhe këtë sinet, pak tënë, se ne kemi marrë një rrugë pak thim në këtë rast. Ju jeni akoma mbaheni. Po uroj më zhduket. Se kalova direkt të këqijat, por ma kujtove duke më thënë, kur u futa në gazetari, nuk e dija që po futesh në gazetari, ishte një dere parë që mu hapë, puna ime parë, ishte në gazetën shqiptare, sa kësha mbaruar studimet për gjuletërsi, një njëri afër të familjes time që unë e konsideroj i munq, Nasho Jorgaci, kishte i studentët e ti që punonin gazetën shqiptare dhe ma hapën një derë si mbesa e Nashos dhe nuk pyeta dia, e doja, nuk e doja, as vetë nuk dia qëfar doja një punë, ndërroja me mëndjen time që duke ju drejtuar Nashos dhe më qonte në ishtë pibotuse, isha shumë e lidhur me librin, por u hapë Gazeta Shqiptare dhe Rubrika e Kulturës dhe nuk u dzova të them, nuk e dua, as vetë nuk e dija që farë doja, por më thanë kjo është puna, nisa të mësoja, punova si të gjithë 3-4 muajt e parë me disa shpërblimet vogla financiare, sigurisht pa rogë, dhe shumë e lumtur që më ishte edhe në ajo mundësi, dhe pastaj hapas hapi duke mësuar dhe mbaj mend gëzimin e parë, nuk ishte rroga, po ishte kur pas 6 muajve, ka që një shkrim për Teatrin Kombëtar në 99-ës, nga një itë e vogël në fund të faqes, që i ma thoshte pse ta kam vënë kaq të shkurtër emrin, sa jo ija i e vogël, toja ishin si dy pika, më në fund më doli emrin kryet faqes, që ishte nga Iva Tiqo, ajo ishte një lumturi shumë e madhe. E bukur është, kërëshe veç... Për mua është bukuria më e madhe, që nuk ma ka dhënë atë bukuri dhe atë lumturi që mi e printimi i emrit në një gazeta apo një revist, asë një dalje televizive dërë tani, ndoshta sepse është puna e parë, ose ndoshta është sepse unë thellë e di që është ajo që bëjmë më mirë. Televizioni ishte diçka që erdi rrugës dhe që akoma nuk e kam bërë, të them drejtë, nuk e kam bërë si që bënë ti. Nuk kam pasur kur emision, kam qënë gjithmonë eftuar, apo kam qënë
pjesë e emisioneve të të tjerëve, po një emision timin jo. Ndoshta sepse nuk e dua, siç dua të shkruarën. Të shkruarën. E ke dashur të shkruan, vazhdon ta duash të shkruarën akoma dhe nuk është që e parapëlqen me pas një emision tani. Por du mund dal prap domethën tek ajo, sepse televizionin ku jam, ku auditore, në fakt ka qenë njëra prej gazetave të asaj kohë që sot këto edhe këto me shumë vështirësi deri para 2 viteve është prodhu. Edhe o shtyp, dhe më tonë, si gazet, tash ka kalu gjithçka online, dhe më tonë, në online ka kalu gjithçka, kështu që unë e di se sa të rëndësishme kanë qenë gazetat për para, se kafja mëngjesit nuk është pi asë njëherë pa një gazet për para. Kafja e mëngjesit pa një gazet, apo revistat kur dilin në fundjavë, në fillim kam pas bashkëpunim me revistën Spektër, pastaj me revistën Klan që ka qenë e përjavshme, e Djela dhe Klani në Tiranë kanë qenë ka qenë diçka shumë që një rreth lexuesish që çdo të diel e shoqëronin bashkë me revistën Klan apo më pas pastaj kur drejtova një revistë dedikuar femrave, revistën Jeta, të përmuajshme dhe gëzimi më i madh unë atko nuk dilja në televizor ishte kur njerëzit më njihnin nga një fotografi e vogël të editoriali asaj reviste. Kanë qenë kohë shumë të bukura. Por që tani nuk është vetëm faji i online-it, është i gjithave, por është dhe mënyra se si shbërjeta e sot me personazhet. Shumë dinamike. Ka shumë dinamike. Janë shumë të ndryshëm personazhet sot, ti nuk ke më një personazh që të mund të presi 3-4 javë sa të bëjnë fotografit, një editorial fotografie, të japi një intervist, por e mbaron të gjithë në Instagramin e ti për 3 minuta. As 3 minuta, jo. Dhe i duhet edhe për Instagramin e ti, nuk ta bën më njëri atë nderë që dikur të tje prisnin për ekskluzive, mbaj mund kisha një list në revistën Jeta, njërzish grash të famshme që do dilin kopertin, edhe pasaj duke logaritur kush ishte shtatzan, kur do dilte, kush do martohoj, kush do dilte me të fejuarin, me të nishin, të gjithë pristin që të dini në kopertin, tani të gjithë janë kryeredaktorë të medias së tyre. Është shumë interesante ajo kodë, më thonë, kërë e kujtojmë, tash, u ktheva. U flakëm la, bita ri, po bëjmë mua vitë të dy, si pensionist, që kemi bërë kërë ishim të rinjë. Edhe unë u ktheva, dhe më thonë, në atë kodë, dhe më thonë, ti po e thëjë, edhe unë, që fakt, në atë kodë, dhe më thonë, 2004, kur fakt, vish unë ishte revolucioni im, si prezentu, si botën e televizionit, edhe ku Kosovarja ishte në Kosovë, edhe Kosovarja të ke, okej, për e bëjmë posterin, po nuk del edhe unë mizis pres që atë dhe thonë. Pikërish, dhe ishin të vetë me të sete fotografie që zgjideshin veshje, dhe të prisje dhe 3 javë, 4 javë, sa të meri e fotografin, mundës ishte të printuar. E tash sot do me dojnë që nuk e presim as minutën, as sekundin. Sekundi është online. E helin, po. E vështirë, po e bukur, e kujton atë kohë të bukur, e kujton dhe me thonë atë kohë. E kujtoj të bukur, e kujtoj shumë të bukur dhe kanë kanikur gjithë ankesa, gjithë gjërat e këqia nga koha i përzgjedh dhe kam një lloj keqardhje për gazetaret e reja tani që nuk i kanë me ato mundësi që kishim ne. Është tani shumë e vështirë nëse mua atëherë mua hap dera dhe më mësuan si të shkruaja, si të vija tituj, si të bëja një intervist ku duhet në loja të gjitha. Tani nuk kanë më mundësi, sepse dhe vetë personajët nuk japin më intervista, dhe nëse unë dua të mësoj një gazetarit të re, të trajnoj dhe gjitha, mundësit janë shumë të pakta, sepse është koha e tilë. Tani është një gazetarit ndryshë, ndoshta, mësohen njërzit si të shkruajnë, të thonë me sa më pak reshta, me fjali më të shkurtra, sepse gjithë edhe unë vetë, pak të në kur ledzoj online, nuk ledzoj do të gjërat i gjata, nuk ledzoj do të më shumë se sa 15 sekonda dhe unë një live. Po du pak mundal prap të ajo periull, të ajo kohë, dhe më thonë, të ajo kohë i otja, dhe më thonë, ku në fakt e tha titulli, kur në fakt shkryet emri jëtë, dhe më thonë, në filimet e para. Pasaj, nuk është gjithçka e bukur dhe gjithçka e ëmbël, ka momente dhe tillura ndërsa, ku faktikisht të thuhet pse u shkru kjo, pse bone këta, pse dashte këta, dhe më thonë, ka dhe momente të këqia ku në fakt ti në atë moshë dhe në atë kohë, dhe më thonë, dëshpërohesh pak sa. Dëshpërohesh dhe mbaj mund që s'të zinte gjumi me ne të tëra, tani mund mos mbaj mund ku shishin arsyet, ose me kë mund t'isha përplasur, por që ndodhin, aq pak sa ishin, mbaj mund dikur, kur unë kam filluar pune, nuk ishim celular, dhe mund të ndodhë të që ti kishe frikë, se vinte ankesa në redaksi, dhe ajo gurguleja bëhe shumë e madhe se sa në ditë të sotme, ku mbaron me ca mesaje, me ca WhatsApp-e. Unë të them të drejtën,
isha pak, le të themi, mistrece në për Tiran, ose, si që më thoshte, indjeri Marcel Skondo të klani Tabasco, sepse unë kënaqesha, kishte raste që dhe kisha qef kur hidhja pak thumb, pak helm, kështu që nuk është se mërzitesha shumë kur ndodhim për plasjet, her pas e i bëja dhe pa emër, kanë qënë disa rubrika që ishin redakcionale, por ishte e dukshme dora ime, por kishte një gjë që ishte shumë e lezeqme se sa tani, që nuk ishin ka ishtu forta për plasjet, o që sot që e ndise. Mu deshën ca vita të mësoja, që ishte kjo dis që do me thënë. Në atë ko, për shumull, mund të ndodhë që unë sot i bëja një thumb të vogë labit, pa. Dhe labi mërzite e shante, bënte në për Tiranë, bënte në telefon, dhe pastaj të nesërme, unë javës tjetër mund të gjithja një thumb rivalit tëndë. Atër ti e harroje në sekundë, dhe thoshe, ti ima e fantastike sa bukur e kemë bërë këtë gjënë. Êshtë interesant kjo për marë shambull, nëse ki pas njerës të rethi, ta shumë për e flasëm ato njerës të rethi që t'japin informacione gjatë tërkohës, që në fakt të frimzojnë dështë edhe me burime, jo kjo e boni, apo kjo e boni këto, edhe në fakt, edhe ti i mundu për më me publiku. Absolutisht, kemi pasur rreth shumë të gjerë që mërë unë thashe theme. Po du me dalë, se unë në fakt e disha që e kisha një rreth, ndërsa në qëshnis të asaj kohë, ku në fakt i folëshim gjanat ndërsa pa dorza. Edhe vish kur isheshim dur gazet, dur revist, edhe nuk e dishim kohë, edhe unë një ditë për ditëve, ata të unë prit mu, dhe me thonë, tonë kohë që unë me jebë informacion, unë pa e ditë që ata në fakt për shesi lajmet. Edhe unë një ditë për ditëve, thamë, po rejtë, shka. Edhe doli. Edhe doli. Mora me nga ty, se prej kuj doli. Kështu që, a ka ndodhë dikush me të japë në një lajmë në një heret që nuk ka qenë i reale është dhe i vërtit, edhe ti e ki marë e ki publiku, pëse të japi një shok apo një shoqe. Jo, kjo nuk po ka ndodhër, po dhe unë kam bërë si puna jote që kam quar, kam futur në gratë njërës, imi shumë të ngjashëm në këtë gjë. Jo, ka qënë pak e vështirë të mahidhje për të tila gjëra, du me thonë, po, tani që po më kujtohet, për shumë një personaj i njohur, më soli një lajmë, ka qënë një nga të parat reklama në Shqipëri që pagueshin, dhe egzageroj që i ka të shifrën e pagesës, mërë t'i kështu si thash e them që Filanka ka marrë kaq shumë euro, dhe unë e bëra atë lajmë që është paguar, dhe më shfrytëzoj sepse bëri një kontratë me një të shmimi më të lartë, atë e kishtë e bërë falas. Po aty thash halal i qoftë që ma hodhin në këtë farfeje. Bravo. Kishtë dashtë me këtë kone vjetër, sot? Kone vjetër sot, jo, se më përqenë shumë vetja tani, gjërat që kam bërë. Me thënë, unë e tani ishme janë produkti i të shkuarës, por që do doja të ndaloja kohën, po. Do doja të ndaloja kohën dhe të vazhdoni, për pak të mos t'ikin dhe këto gjëra dhe të dalin do i njëre. Tani jam sy e vesh për t'par qëfar bërë të rinë, t'jan largu nga Instagrami, po shkojnë në TikTok, qëfar po ndodhë, kush do jetë media tjetër, qëfar do ndodhi me ne, ku do ledzojmë, si do ledzojmë pas 5-6 vjetës. Nështë ta kjo intervista jo ndo nga duket shumë e vjetër, si që nga duken të kohës e lashme. Ndo, po t'kisha filluar punë, po t'm kishin lëmë prindrit, filloja punë, pa mbaruar shkollën dhe t'kisha filluar një vitë më për para, unë do t'a kapja gazetën në plumbë, në atë ko bëhej në plumbë. Unë e gjeta që bëjë në kompjuter. Me thëmë, për pak muaj, befa se jo ndryshoj. Ndryshoj që shka. Nga plumbi shkoj në kompjuter. Tani kalonë një satelitë dhe nga vjen ne. Me thëmë, jam kuriozit di qëfar do bëhet pas 5 vjetëve dhe do doja të pak të rrim këtu, se jam pak nostalgjik. Endalim këta. Po, kisha dashtë me të pytë rreth Instagramit, përshkak se unë shë edhe sot e kësa i ditë, je aktive në të Instagrami. Je aktive dhe më tonë që përshkak përgatit diqka, qet diqka, fotot ndryshme, prej një vendit një vend tjetër, kështu që, ko gja je aktive edhe me Instagramit? Jam aktive në Instagram, duke që në gazetare, mundohem të ashop dhe pak, si që thash, më përpara, si një loj reviste timen, një mediat timen, që sigurisht është e përzgjedhur, nuk ka aspekte të si gjdo njëri dhe unë kam gjërat shumë tuar anje, gjërat këqia që më ndodhin, mërzi. Në Instagram
Instagrami e dota atill që jep një pjesë pak më të bukur, e kam pak a shumë si që kisha revistën jeta dikur. Këto, me ato lloj rubrikash. Këtu dashta me dalje, me tonë, tek pikërisht dhe me tonë. Pak a shumë në atë gjë, por duke qënde vetë gazetare dhe duke shmangur gjatë këtyre viteve, gabimet që kam bërë në shkuarën, duke ditur për shumbull se si një gjë private mund kthehet në titull, dhe duke munduar të heqësh sa më shumë nga këto gjërat private, që e di që mund të më lëndojnë pastaj. Tek Instagrami e mora e ktheva dhe më tonë atë kohën e jetës të revistës që ke. Është pak a shumë. Sot, mundohen trit, apo trejat këtë rast, edhe më të afru të Instagrami me kërku për teje, një këshil, me kërku një ndim për teje, si një gazetare dhe më tonë që ki qenë kogja në ndikim. Në përgjithësi mundohem të ndihmoj, më kam një komunitet shumë të mirë grash që më ndjekin, një pjesë cilave dhe i ndjek vet, ndjek një komunitet shumë të madh me gra që gatuajnë dhe promovojnë ushqimet. I kam ndihmuar të gjitha dhe jam shumë krenare që disa prej tyre dhe i kam kthyer në mikesha tani që të ndihmoj që të hapin një mundësi duke e parë dhe si një biznes dhe mbajnë dhe familjet e tyre. Pse jo, sepse është një rrugë shumë e re dhe kjo e food blogger apo gjithë pjesa tjetër. Do me thënë me këtë mundohem, kurse tani disa prej tyre mi japin ato këshilla, më thonë Iva, shiko, boto, ke 3 ditë pa botuar, po të bie riçi, dhe të njëmë bërë më specialiste se sa unë. Bravo. Mi japin më shumë. Unë di më tepër nga ana, po ta shoh nga ana e teksteve, si shkruhet, si botohet, e kam pak Instagramin, ndo njëherë marë për kote, e kam më shumë si këto gocat e vogla, që mundohem ta kem të kuruar, mos kërcasin foto, të kenë gjyra që shkojnë me njëra tjetrën, apo bëja të gjënë që në Instagram thuhet të zhvarri Instagramit, por unë e bëj tekstet e gjata për të shoqëruar foton, madje një ditë kalova edhe në krizë, sepse më shkroi dikush, e kishte për mirë pa. Sigurisht, po tha, sa bukur i shkruan këto tekstet, pse nuk e shef mundësin që t'i kushtohesh, sepse ke dorë, edhe ndoshta do të bëj mirë që të mundohesh dhe të bësh një karrierë në të shkruar. Aty pasta ishte o zotë, qëfar kam bërë 23 vjetë është harruar, ajo nuk më njifte si gazetare, kishte parë që shkrimi rrithte, dhe më këshiloj që ndoshta duhet atë në të ndi. Më njifte si ajo goca që bëj petula, po i bëj të bukra, po i shoqëroj dhe me këto tekstet e lezeqme. E lezeqme kjo, ka ndodhë shumë qka dhe me tonë mërenda këture viteve. Mërenda këture viteve, unë e di e përmenda dhe me thonë a Kosovën. Ke shkru e shkrime në atë kodë, me thonë, edhe për Kosovën? Pak më pak, sepse dhe kontaktet i kemi pasur, jo, nuk kanë qënë ka ishtë thjeshta si tani, pa. Por kam pasur gjithmonë pak të në revistat që kam drejtuar, një hapsir dhe gjithmonë kam dashur shumë këngëtarët kosovare. Në atë kodë nuk kanë qënë dhe ato në pikën që janë tani, por kanë qënë pak më larë gjithmonë se sa shumë goca në Shqipëri, shala nuk më dëgjojnë shoqet e mija këngëtare, por gjithmonë kanë pas një loj diferencë. Mbaj mend që kur kemi filluar në revistën Klan, kam akoma në shtëpi Klanet, me ndo revista dilte një herë në javë, mund të kem revistat e 3 vjetëve në shtëpi, dhe ka qënë periuda 2003-2005, dhe kopertinat më të bukura kemi disa vajza kosovare, këngëtare kosovare, dhe janë të gjitha me fotografi atë dolën për herë të parë të Fadil Berishës. Janë kopertinat e para që bëjnë diferencën nga kopertinat e Shqipërisë. Dhe filluam dhe ne pasaj t'i përshtateshim dhe t'i bënim pak më glamour, si që ishim. Edhe është ma te për ato fotografit e bukura që ka pas, që i përnon gjithmonë më mirë, ti Fadili, që i qonë. Absolutisht, dhe kam akoma në shtëpi ruaj disa kopertina të Genta Ismailit, apo të Adelina Ismailit, dhe janë ndër kopertinat absolutisht më të bukura, apo të modeleve që nga ka bërë Fadili dhe... Qoftë Zana Krasniqi, qoftë. Kopertina ime parë është me Zana Krasniqin, sa po ka fituar Misin, kur isha në revistën Jeta, dhe kemi bashkëpunuar me Fadil Berishën. E bukur është, ki qenë edhe pjesë të spektaklit, unë e përmenda edhe pakët ma herë pjesë të spektaklit, ku në fakt edhe Kosova, një farë mënyre, ko gjatë këtë kanë djekë dhe më tonë atë periudë? Êshtë djekur spektakli, unë kam qënë të Dancing with the Stars, dhe ka qënë spektakli dhe vazhdojnë të mbetet për mua është nga spektaklet më të bukura televizive, jo vetëm për shkak të formulës, që është një formulë, është më e bukura për mua nga talent show, sepse bën bashk
kërcimin, kostume, ka pasur kostume të jashtëzakonshme që si ka pas asnjë spektakël në Shqipëri dhe personazhe VIP dhe VIP-a të mirëfillt, të vërtet, VIP-a të kategorisë A që kanë ardhur dhe kanë kërcyer si nga Kosova ashtu dhe nga Shqipëria. Kemi pasur në dhe kam qenë 4 vite në Dancing with the Stars dhe ka pasur një shikueshmëri të jashtëzakonshme. Dhe unë mbaj mend të paktën në 2 vitet e para që ka qenë ditë e njëjtë, Tronditi dhe televizionet që kishin emisionet kryesore politikën, sepse ju fut shumë në pjesë shikueshmërisë politike. Kam qenë në atë kohë, domethënë tek Nisën ishi, ku u transmetoi që domethënë edhe vizion, po u transmetoi që në Kosovë dhe edhe tek Nisën ishi ajo prigull. Por ata po e thamë që njohin, kanë janë lidh dashninë e kanë marrë, po ke qenë krahë gjithmonë me Ilirin atë prigull. Po, kur e fitoi Big Brother në Kosovë, të them drejtu nuk gëzova, unë nuk isha me asnjë, ishte e çuditshme se si arrita të mos përfshihesha, ndoshta duke qenë pjesë e fan klubit, e mora shumë seriozisht që duhet isha profesioniste dhe duhet ju jepja hakun të gjithëve, por me sa duket fakti që 4 vjet un kam ndarë gjëra, u bë qefi që fitoj, jo vetëm sepse ndër persona që ishin aty ishte i vetmi me të cilin unë kam pasur marrëdhënie personale, të tjerët shumë pak njifja vetëm Monikën, për shkak edhe nuk më mund se kë, po shumë pak, do të thënë nuk kam pasur miqësira në Big Brother, më bë qefi për këtë arsye, që të jemi sinqert, por dhe për faktin që duke qenë çunat për shembull Donaldi e ka jetën përpara apo Benjada apo Angeli, kurse për Ilirin duke ditur që është dhe balerin dhe balerinët kanë një fat shumë të keq që duhet të dalin në pension në moshën që ne kemi më të mirën tonë, 40 vjeç, ata dalin në pension dhe për Ilirin në këtë rast ishte si një mundësi e dytë për ta filluar nga fillimi. Dhe nga ana njerëzore do mbëj qefi për Ilirin dhe për çdo tjetër që do ishte në vendin e tij, siç më është bërë qefi për shembull të Dancing with the Star 2-shin që ka fituar Enver Petrovci në atë moshë. Ishte një kënaqësi shumë e madhe që dikush me tregu që di ta bëj shumë mirë edhe këtë punë, edhe pse jo të konkuroj dhe të fitoj. E bukur është kjo bota e spektaklit, edhe është më tepër është kur në fakt ti e mbron gjithmonë dhe je pro gjinisë femnore. Pse po e tham, për shkak se te fan klubi i ke mbrojt. I ke mbrojt, domethënë shumicën e rasteve, domethënë vajzat që kanë qenë mrenda për mrenda Big Brotherit. Jo gjithmonë, se kam pas dhe momente, për shembull kur janë përplasur dy vajza që do mbash anën e njërës. Do mbash anën e njërës ose aty fiton një lloj simpatie ose antipatie, do bëhesh pak si publik. Kurse në rastin e Beatrixës ishte gjëja më normale dhe besoj që shumica e vajzave shqiptare, vajzave që shkruajnë, që kanë një farë peshe apo që kanë faqe me ndjeksa, është gjëja më e natyrshme që të mbash anën e një femre kundrejt një bullizmi pa sens. Është ndonjëherë shumë e shumtuar që femrat kapen me femrat, vajzat me vajzat dhe kur vjen puna sidomos në dashuri s'ka kur faj. Është e kotë të kërkosh pse do ti atë ose pse do ajo atë. Është nuk kërkohet dot faj, nuk kërkojnë dot as ata që janë brenda në një le të themi një trekëndësh dashurie, jo më ne të tjerët jashtë. Është shumë e kotë dhe një gjë mjaft e keqe që të merresh me dhe në fund pastaj të bësh me faj femrat. E sidomos e përmende që tek bullizmi, e përmende dhe më tonë triksa në bullizmin, e përmende dhe më tonë apo femna me femnën kur jenë kapër, apo ndështë edhe një marshku me një femën kër është kapë, i dalë në dim. E di që njerëzit në fakt kur të kanë shiku në atë momente, ndështë ka pas, për e thamë, fansat e vetë i ka pas në se cili, aty për mrenda, kanë ditë me cëllmu. Edhe fansat e tyre ndoshta aty të kanë ditë me cilmu pse e the apo pse ja pse e sa rave po çuditërisht dhe unë nuk e prisja kam të kaluar vetveten ka qenë kaq e ftohtë sa nuk e ke idenë. Më ka ndodhur prisja shumë më tepër, po ai sa më ka ndodhur në inbox kryesisht. Pa. I kam bërë direkt blok, delete dhe jeta ka vazhduar. Sa bukur. Nuk kisha kohë as të lodhesh as të mërzitesh. Sa e bukur. Isha për punë, blok, delete vazhdo. Kush ka qenë prej atyre mrenda për mrenda Big Brother që t'u ka duk që është
real edhe një jetën e përditshme edhe aty për mbrenda. Shiko, labi unë sepse i ki pa ndoshta edhe live shumicën për të. Për 4 muaj e gjys që kanë ndërë njëra aty brenda, mendoj që kush nuk ishte real, nuk ishin 2-3 javë të para, kishte ajo që tani po sillemi, por mendoj dhe kur kanë folur me ata që kanë dalë, vjen një moment që sado që ti e ndjen që ka kamera dhe të gjitha, den zatant, nuk ka më impresion pastaj që të ndjekësh në strategji. Do s'do, do vi një moment që do dalësh në zërin tënde, më duket real kanë qënë. Në fund fundit dhe të bësh një strategji, ti ke disa gjëra në mend pjesë reale, se ti do japësh atë që ti mendon. Nuk më duket që ka pas në një loj të madhe, është një loj nerva shumë e madhe. E lojmë këto nervat, të më dhoja këtona që kanë qenë, po më interesën tek jeta jote, familja jote, rejti ju dhe më tonë, se sa mundësh me qenë kështu pozitive edhe energjike, edhe të shpia dhe sa je gjatë gjithë kohës dhe më tonë me energji pozitive. Shiko, nuk kam qenë, kam pas momente dhe shumë negative, njerëzit e mi dinër, pasur i kam pasur dhe në publik, nuk është se unë kam kaq fjollë jetën, por mbi 20 dhe mbi 25 vjeç pastaj, bëhesh aq i mençur dhe aq i zgjuar sa të fillosh t'i ndash vetë, dhe qofte dhe ti bësh mirë vetes, duke ditur si të qetësohesh, si ta kthesh energjinë, të bësh pozitive, qofte kur je shumë negative, të mbyllesh në shtëpi dhe mos ti shfaqesh njerëzve, mos shkaktosh probleme më tepër. Këto vinë me moshën, prandaj thash dua të ndaloj këtu ku jam, mos të flake më shumë, mos të shkoj mbrapa, vetëm të rri këtu ku jam, se dukem që jam në një vend të mirë. Mendoj që jam në një vend të mirë tani. Je pasionante e kuzhinës në shtëpi, edhe siç je me fotografi? Jam fotografin të them të drejtën që më është bëri bukur Instagrami këto dy vitet e fundit që pas karantinës është bashkëtusi im që i bën fotografi të bukura të ushqimeve, të mia atjo, nuk i bën hiq të bukura, duhet mi bën shoqet si të gjitha, por të pak të në fotografi të kuzhinës mi qanë, mi bën njerë zakonisht të bukura. E kështu, po, për pas fotografive, kanë shije ato ushqime? Kanë shije shumë të mirë, mërdi keqër, dhe kur të vish herës tjetër në Tiranë, do të vi me duar plot, ishte, ka qënë gjithë kohës një nuk po them pasion, se pasion është bërë vitet e fundit, po kam gatuar gjithjetën. Gjithjetën kam gatuar, njerëzit që janë afër meje, e din që i va gatuan mirë. Hapëm një blog gatimi rreth para 3 vjetësh e ca me Keldemin. Keli rrugës filloj të shkruan të më shumë romane, dhe të gatuan të romane, unë vazhdoj të gatuaj me shpresën dhe Keli më thotë, kam sa po kanë zirë nga dora dhe një roman tjetër dhe thot tani do fillojmë gatuajmë pra bashkë. Kemi një blog që ndajmë të dy që quhet Rozmarina, të cilën e kam ushqyer vetëm unë dy vitet e fundit. Keli ka marrë çmime letrare, është përkthyer në Itali. Bravo. Dhe gjithë të tjerat. Kështu që kurse gjatë karantinës, pastaj aty u bën kuzhinier gjithë, aty unë shpërtheva pak më shumë dhe kjo ndodhi që dhe fillova bashkëtesën në karantinë dhe i dashuri im nga i dashur u kthye në bashkëtus që do detyrohet të haja të gjellën të ftoht, pasi të këtë bërë fotografit. Pasi ka bërë disa fotografit, dhe gjithmonë në ka shiju të ftoht. Dhe pastaj kemi vënë ca kompromise të tipit që pasi shkatrova një drek Krishtlindje është para 2 vjetëve, që i nxora pjatat një nga një në balkon, se ishte drita më e bukur, se ishte dimër, dhe duhet dilin në dritë, mishi u ftoht dhe të gjitha, dhe tani thotë që festat janë festat, Instagrami është Instagram. Mos ti përzi. Kështu që detyrohem që atë gjën e bukur të të mirë të Krishtlindjeve, ne ta ham dhe dy javë për para në mënyrë që ti bëjmë dhe foto të bukura dhe nuk është se ja kalojmë keqë, kështu duke ngrënë, duke fotografuar të dy. Mbi gjitha është bukur, kur në fakt e kjeti kënë afer vetës, edhe afer vetës që të ndimon në gjdo aspekt më në shumë. Absolutisht, edhe fakti që unë e lashit a bëja këtë hapë që për shqiptarë është kaq e rëndësishëm, ta bëja kaq vonë, do me thënë është që prisja që ti ishte dikush special me të cili special për mua, se mund mos tjetë aq special, është një njëri shumë normal, por që më mbështet edhe mendoj që dy njerës nuk gjenden kotë rastisht dhe ju them të gjitha shoqeve dhe njerëzve që kam afër që prisnin për të duhurin edhe mos u dorëzoni sepse duhet. I duhuri vjen, i duhuri juaj, dhe është gjithmonë një njëri që të jam pak romantike dhe besoj që se cili nga ne ka një gjysëm tjetër me të cilën përmbushet dhe bën në fund për të pasur një shtëpi ku dy njerës janë
nuk po them të lumtur gjithkohës, por që mbështesin dhe janë okay me njëri tjetrin. E dashur, un vishturoj që ndatë të kesh edhe t'i kesh gjithat mirat e Zotit. Falem e presin edhe ndërnjera në Kosovë të vishë dhe t'a shiro në kafe. Do vi me qef shumë të matë, sepse kam shumë kohë pa ardhur në Prishtinë dhe m'kam marrë shumë mali, se ka dhe ushqime jashtëzakonisht mira. Po, ka, oh. ka ushqime, ka restorane, shumë të mira që duhet pa tjetër që dhe me mbarë. Dhe gjëja që m'ka pëlqyer shumë në Prishtinë, para shumë vitesh, në Shqipëri vazhdojnë nuk e bëjnë, janë ato darkat kur gocat çunat, kam qenë me goca me shoqjet e mia, dalin në këto restorantet ku ka dalin me gjithë familjen, me vlezër, me motra, me prindër, me vjerrin, që hajë darkë dhe kërcehet, më pëlqen shumë. Pa. Ne nuk e kemi këtë pjesë dhe na mungon. Të presim kur do të shek që ke mundësi edhe kohë, mirë se vjen në Kosovë, Kosova është edhe jo, edhe jotja, edhe si që është edhe Tirana i. Faleminderit, është vetëm 2 orë pak larg, kështu që do vi me shumë qejf sa më shpejt. Unë po të urej gjithat mirat edhe besoj që kemi më takuar. Faleminderit, faleminderit, shumë respekt. Jemi bashkë edhe vazhdojmë të qëndrojmë bashkë me një kafe me Labin. Faleminderit edhe njëherë Select Health Fibula që janë pjesë e këtij rrugtimi, pjesë e imja. Ajo duke mos haruar asnjëherë sepse bira më shoqëron kudo ku është bira Pea. Faleminderit shumë. Kom pas një knatësi të madhe kur kam realizu intervistat atje, kom pas një atmosferë qoftë pra pas skenës, qoftë edhe gjatë realizimit intervistave, edhe sonte për e kam të njëjtën bashkë me ekipin e një kafe më labin, bashkë me ekipin e koavizionit, bashkë me ekipin e Limit Production. Faleminderit së cilit për juve për mundin dhe për sakrificën që keni japë për sa më një kafe më labin, po rritu e shiju, po këto momente, jo me ty ditë, po me Albanin. Guzon, se guzon ju kur me ditin këtor. Guzon ku je? Mirëmbrëma gjithë shikues të emisionit Një kafe me Labin, aty ku po qëndrojmë se disa ditë dhe net në Mediteran, sonte kemi vendosë dalim të shikojmë se apo ka neja, apo ka DJ-t ndryshëm nga Kosova, po për të dalë tek nejat, për të dalë tek plazha vogël, pa dyshim duhet të kalojmë tek ura lidhë se cila është, pa dyshim Fratelli, pa dyshim është ur lidhë se për me kalu tek plazha vogël. A je lodha, a je mirë? Jo, a jeni mirë. A jeni mikprica jo? Gjithë. Gjithmonë jena mikprica për mysafirët tonë, për Kosovartë, për gjithë shqiptarët, për gjithë mysafirët anë mbanë botës që vi. E thash ma erët fratelli, në fakt është urlidhse për me kalu të këtë plazhë. Po, po, kja ishë urlidhse edhe këto shkalla këto ne i thrasim kanali Suez. Dhe me thanë nuk ka mysafirë për gjithë botës që kalen të të vindo. Të kam drejtë, shmime gjënë rritë. A i ke rritë shmimet a jo, a janë të vëllet shmimet? Shmimet i kena rritë se për puna situacionit ish kriz globale, dhe me thanë edhe ka ndikuar e lufta në Ukrajin, por jena mundu që mi ngrit një minimum për gjepin e gjithë e kuj. Edhe për gjepin tënë. Pa normal, normal, normal. Të rekom drejt, në fakt atë kishë mungu me pas turist të lëqini, atë kishë mungu për shkak se ko pandemis, është ndalu. Nina ka mytë pandemia atë vit, a i mas u këthef, por viti vjet ka qenë një sezon e begat, por shpresojmë që edhe kjo vit do tjetë i mirë. Ty po të falenderoj mas bari, falenderit. Falenderit edhe ju që keni ardhë dhe jeni mase mikpritun në Ulqin dhe ishala kjo vit do të jetë një vit i begat si vit i vjetëshëm dhe mysafir që të vizitojnë Ulqinin të knaqen dhe të kalojnë pushime sa me të kënë. La Casa de Papel, Armen, di? Armen? Qështëm? Aja do? Përshëndetje, mirë se vini në Ulqin. Mi
si në shpiton në pak tje. Pa, si shpit ju jeni. Si shpo kalen. Mirë shumë, po përgatitemi për një shpit sezonet mirë. Apo ullu në ndët. Ajde, përdoni. Armen, so vite i boni la Casa de Papel, shak. Kë është viti i tretë të cilin e kemi hapur. Kemi bërë një revolucion jashtëzakonisht madh në jetën e Natës Tulqirit. Është një lokal i veçantë. Kjo shtëpia mbrapa është ndërtuar muqish me 1880-ën. Edhe është një simbol i Ulqirit. Dhe vetë fakti që lokali gjendet pranë kësaj shtëpie jep një emocion të veçantë. Tregom drejt, pse La Casa de Papel ai në bazum film asgjë. Ishte ideja e partnerit tim. Sepse shpia, çfarë emri ti vem, kaza. Okay, ishte ajo euforia e madhe për serialin e mirë njohur La Casa de Papel. Do shkojmë me La Casa de Papel, edhe peti Casa de Papel. A menon që emni ju ka bo kas njohë në që a mikpritja ju që e keni ekstrem të mirë? Dhe gjo, Ulqini është i njohë për mikpritje në vetë. Edhe normalisht vetë fakti që ju vini edhe ndjeni si shpit vetë, ajo është një faktor i veçantë edhe faktor jashtëzakonisht i rëndësishëm. Po çdo që në këtë lokal ka efektin e vet. Edhe çdo që ka kontribut që ky lokal të jetë ky që është sot. Kështu që ne jemi të mirënjohur së pari të gjithëve musafirëve që na vizitojnë, që vizitojnë Ulqinin më së pari, pastaj edhe lokalin ton. Tregom drejt, a keni rrit çmime ata ju? Dëgjoj. Kjo është pyetje me kund që i thonë këtu kena. Gjithsesi, vetë fakti që në treqet botërore çdo gjë është duke lëvizur, normalisht edhe disa çmime kanë lëvizur. Po jemi jashtëzakonisht konkurent me destinacione tjera turistike, kështu që mendoj se çdo kush që do të na vizitoj, do jenë të kënaqur. A vështirë, reali është me mojtë çdo natë relaksin e njerëzve me muzikë. Në fakt, nuk është edhe letë, po për mu tash, si mas provojës shumë vjeqare, është nuk është shumë vështirë. Edhe Ulqini është një vend që djep në gjenë të mirë, është afër detit, çdo gjë, baret këtu. Për mu është letë me y në humor të mirë. A, ty t'kjeme edhe nga Kosova? Po. A, se sa vite përforma në Ulqin? Tash 7 vite jam këto në Ulqin regullisht qdo sezon. Edhe kështu vazhdoj deri në shtator. A je i knaqur me Ulqinin? Jash zakonisht shumë, këto gjithë shka është thjesht e duket vend, është njëm sikur në Kosovë. Se janë edhe njerëzit edhe turistat edhe gjithçka është shumë e mirë. Jo marë bashkë të shonë ku, e di që ajni lodhë mas morit gjithë dhe pjodha. Qishka lodhë, mirë. Qishpo ka lodhë? Mirë, shonë. Allah le të rekom drejt, a lodhësh gjithë natë me shërpy njerëzve? Nuk mund është më lodhë, kore e ki një knaqësi edhe ponën shumë edhe ki klientat e mirë edhe të bojnë muni mirë, asë nuk e ndinë asë lodhë. Nga të kemi? Unë jam nga Beja, i Kosovës, vi këto qdo sezon, vi se 4 vite këto me punu, edhe kaloj shumë mirë dhe qdo sezon vi këto. Të rekom drejt, atë mungën Beja, për jetë natës a ju? Valoj, Beja jetën e natës e ka, do në dim, po këto është jetë ndryshe, edhe ketë pej Pejës, pe ketë Kosovës nga vi këto, edhe është shumë mirë, edhe nuk e njën mungesën asë Bejës, asë Prishtinës, asë Kosovës. Prej këtë sezon e prejtë tanë Ulqini, shuqyrë zotit e kena Kosovën që nuk në harën kur, diaspora. A i këni rritë qmimet e janë të vëllitëshme? Me ju thanë drejtë, akoma nuk i këmi rritë qmimet, ama kena mu dashtë pak mi rritë me 10%, se ish rritë shumë, dhe me thanë, fuqia portore. Move your back against the wall, girl. Don't be afraid, won't let you fall, girl, no. You don't have to feel the pressure. Sezona dhe me thanë, na kina qilë edhe pse kina qilë para disa ditëve dhe me thanë
sezona ka fillu par nuk ish dhe me thonë si vjetë si ka qenë, dhe nëse vjetë ka qenë një sezon shumë e mirë, par presim tash dhe me thonë mas këti vikendit presim se ka me qenë një sezon shumë e sukseshme, edhe kur vinë ta dhe me thonë musafir këtë për jashtë, që pa presim edhe pak edhe shpresojmë që do të na vinë edhe musafir nga Kosova, se ata janë ata që na bajnë sezonë në neve, na bajnë ambientin ma shumë të tonë, lokalet tonë. Kena bajnë marveshje shumë të mirë me të tanë lokalet, me të tanë pronërt, si të merë në vërë si të kene një muzikë, si mas bahet dhe me thënë lëmsh komplet. Gjithë e cili lokale ka një DJ i cili shumë ka një orë, por të njajtën muzikë. Që që janë për natë ka 3-4 DJ-at mërëshëm, edhe shprevohëm dhe me thënë si musafirt një në sa ma mirë, si të ketë edhe muzikë dhe me thënë sa ma të bukurë. Në provokator, over me e kam një mik tonin, mik klubit, fakt dy bashkë pranar, dy mish tonë Leonardin. Edhe Astriti. Edhe Astriti, pa të shumë se Leonardin së më lasë mja dhonë emrin. Që shë përgallë emrin? Mirë, ma të pari i falimderit që keni ardhë në vizit, dhe përshëndesim klubi jonë open bar, si që shifni nën muret e vjetrat kalas, që 8 vite është në funksion. Ne jemi të hapur çdo herë për musafirët tanë nga Kosova. Atmosfera është në maksimum. Mundohemi çdo vit me disa risi të kënaqim musafirët dhe të gjithë ato që vinë për të shijuar Ulqinin. E pse mos të them edhe një gjë tjetër? Endim, Ulqini pa Kosovë nuk mundet, ashtu si që Kosova pa Ulqin nuk mundet. E bani punën në politikë fare. Leonard, a je knaqur me sezonen si vjet? Pa, për fillim jena të knaqur. Për fillim, për mundet me qenë dhe shumë ma mirë. Mundet me qenë shumë ma mirë, i presim tash një fluks madh të muzafirve prej diasporës. Që dësh, për fillim është mirë, si thotë. A vëmë trekoni drejtë, të dytë, në vakë për të dytë e kombytjen. Kërkonë në botë nuk blokohet korë, zavesh të ju dhe mon, lokale blokohet korë. Pas vëtë që e këna liru, prej më rame këna liru, a shëf? Tja ish rruga. Ja, ta është bo. Jo, gabim, falë, tërkej ndjes, se cilin vend bregdetarë, ku është indalumën trafiku prej orës 8, në të gjithë metropolet bregdetare, levizja është e kufizuar edhe tojlinet shto kun në trotuare ata qiten. Gjatë ditës është e pastrumun, ndërsa prej orës 8 e gjithë dherën orën 1 saati frekventohen tojlinet aty ku s'ka komunikacion. Unë e di që jeni mis të vjetër edhe punani shumë mati, është hera e por, asë që e ku e ki mikrofonin bënja në e pyjtë e Leonardi, që ka të kishë? Që kam qefun? Po, që ta të zemra ty? Pasi që Leonardi është edhe pronari një diskotekës tjetër Buda Bar, unë po pësë cilën e ka ma me zemër, këtu ku jenë bashkë, atje ku është vetë. Së mund me na përgjigje, për këtë pytje jalaj Labit. Labit vendosë cili vend ishë më i mirë, provokatori apo Buda Bari? A banë mas me i ba punën politikë? Politikën e kemë pitet dhe i tre. Faleminderit shumë që në keni vizitu. Faleminderit, ju mirë presim, gjithmonë jeni të mirë se ardhëm të na. Faleminderit shumë Leonard, faleminderit Astrid, faleminderit për mikritjes gjithmonë. Pra, shikus dashur të emisionin të kafe me Labin, prej provokatorit, unë ju dhëmë veç natën e mirë dhe besoj që i këni shiu nejat në Ulqin që ndodhin. Move your back against the wall, girl. Don't be afraid, won't let you fall, girl. No, no. You don't have to feel no pressure. We got all the night, no stress, girl. Gradualisht, kështu që edhe unë bashkë me Vira Peja, po e shijoj gjithçka,
Faleminderit që është pjesë e rrugtimit tam. Faleminderit Patoset, faleminderit Prishtina Tiket, Kompleksit Allegro, Golden Eagle, Bini, Limit Production, Koavizioni. Faleminderit, faleminderit se cilit për juve që jeni pjesë e imja. Unë vazhdoj të jem bashkë me juve. Për sëri do t'jemi javën tjetër. Javën tjetër do t'vinë gjanat bukura interesante të këshikuesit e emisionit Nikave Mlabin, duke mos haruar sepse po vim edhe Select Hilli e shumë shumë shka tjetër vjen tek jo. Po, duke mos haruar sepse akoma me pibullën bashkarisht udhtoj dhe jam. Qoft në Turqi, qoft në Kosovë, qoft në Shqipëri, apo edhe në Maltëzi. Unë dimi o thonë, faleminderit që ekzistoni, që na motivoni, që me punu për juve. Ju du pa fund edhe vazhdoj të punoj vetëm për juve. Tu në kështë jemi javën tjetër.